Borën në qytetin e Tetovës për momentin e pastron ndërmarrja publike komunale Tetova, edhe pse ky vendim nuk ka kaluar në këshillin e komunës. Nga lista e pavarur, thonë se kontrata nuk është e qartë. Nuk ishte qartë kontrata të cilët e kërkojmë, maqinerinë të cilën ka NPK-ja dhe si do e menaxhoj, kompaninë e cila do mbuloj punët që do i bëj për NPK-n, dhe këto ishin sende elementare të cilët duhet të qartësohen për opinionin dhe ne si këshilltar. Kryesuesi i Këshillit Komunal Besar Durmishi thotë se qëllimi është që të ulen kostot e harxhimeve dhe për këtë menaxhimi duhet t'i kalojnë ndërmarrjes publike komunale. Që ingerenca tia kalojnë ndërmarrjes publike komunale për arsye se ka resurse njerëzore, ka prokurim publik të hapur vetëm për marrjen e naftës, edhe ka mjete jo të mjaftueshme në qoftë se rritet sasia e borës, por ka mjete të disponueshme që mund të menaxhojnë sasinë e borës. Me këtë do t'i ulim shumë dukshëm, do t'i ulim shpenzimet. Kryetari i komunës Bilal Kasami thotë se ka kompani që duan ta ndihmojnë komunën derisa të stabilizohet financiarisht. Dhe unë me vendim kam angazhuar ndërmarrjen publike që të menaxhoj me pastrimin e borës dhe ka kompani private të cilat janë të interesuara që të japin mjetet e tyre në shërbim që të pastrohet bora deri sa të stabilizojmë në aspektin financiar dhe të shohim më të tjenë mënyrë permanente dhe të qëndrueshme si do të zgjidhim çështjen e pastrimit borës. Komuna ka siguruar 500 ton krip dhe 3000 metër kub zall, por si i ka siguruar akoma mbetet e paqartë, pasi që as ndërmarrja publike komunale Tetova e as komuna Tetovës në faqen zyrtare nuk kanë asnjë tender të hapur për krip dhe zall.